kjønn og bor pri drurit. Kri drurit, vish do vene është plastik edhe kneje, kneje është pak metal. Sikur vitin e ri, sikur ditlindin e Kosovës, shatë me shkurtin, dhe të tjerë shumë. Unë jam kundër të një koncert online dhe o kuna jo më bajt në Fransë. Unë e kam emrin Daris Goshi, ndërsa mutra ime ka emrin Onida Goshi.